Zona zotëri, mirë se vini në Info Magazin, unë jam Kushtrim Sadiku, ju shoqëroj gjatë 45 minutave në vazhdim, përsa do të ndjekim këto zhvillime kryesore të përgatitur nga desku informativ i Klan Kosovës. Përkujtohet heroi i Kosovës Enver Zymberi në prag të 2 vjetorit të vrasjes së tij gjatë operacionit të 25 korrigut në veri të Kosovës. Kryeministri tha që deklaroi se misioni i Enverit është gati të përmbushet, derisa Bajram Recepi tha se vrasjet e tij nuk do të amnistohen. Pa përfshirjen e Kosovës nuk mund të ketë bashkëpunim rajonal, ky ka qenë mesazhi i presidentes Yahya Aga gjatë samitit të Bërdos ku po merr pjesë edhe presidenti i Serbisë Tomislav Nikolić. Të lodhur e të dëshpëruar kanë mbërritur 110 qytetarët kosovarë që deri më sot mbaheshin në përkampe të Hungarisë. Kontingjenti azilantëve u prit nga ministri i brendshëm dhe ambasadori hungarez. Pse në pjesën e debatit do të flasim mbi një retrospektiv për operacionin policor të 25 korrikut të 2 viteve më parë, çfarë ndryshoi nga ajo ditë, nga ai operacion policor. Nisim rrjedhën e informacioneve me lajmin se ka nisur samiti i Bërdos ku po marrin pjesë presidentët e shteteve që vijnë nga Ballkani Perëndimor. Presidenti i Kosovës Atifete Yahya Aga po merr pjesë për krah homologut të saj serb Tomislav Nikolić në një tryezë e cila po zhvillohet sipas formatit gymnik, pa simbole shtetërore. Presidenti Yahya Aga në fjalën e saj theksoi se është jetike që bashkëpunimi rajonal të jetë i gjithanshëm dhe gjithëpërfshirës. Yahya Aga deklaroi se asnjë lloj bashkëpunimi në region nuk do të jetë i kompletuar pa pjesëmarrjen e Kosovës, derisa projekti i Bashkimit Evropian do të jetë i papërfunduar pa antarësimin e plot të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në samitin e Bërdos po merr pjesë edhe presidenti i Republikës së Francës François Hollande, presidenti i Malit të Zi, presidenti i Shqipërisë, ai i Maqedonisë, i Serbisë pra dhe i Bosnjë-Hercegovinës. Hollande gjatë një konference për media ka folur për marrëveshjen ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit, cilën e ka quajtur një ujdi historike të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian. Ai tha se do të jetë i pari në listë i cili do të ruaj rol aktiv në reintegrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor prapër në Bashkimin Evropian. Nga Bërdo rikthehemi në Prishtinë ku në aeroportin ndërkombëtar Demjashari ka arritur sot në mëngjes kontingjenti i parë prej 110 qytetarëve të Kosovës që mbaheshin të ndaluar në Hungari për të pritur kthimin e tyre. Në aeroport dolën ministri i punëve të brendshme Bajram Recepi dhe ambasadori i Hungarisë në Prishtinë Laurent Bala. Të këtyrit thanë se janë lodhur dhe dëshpëruar nga ditët që i kanë kaluar në kampet hungareze në rrugtimin e tyre të planifikuar për në Perëndim në kërkim të një jete më të mirë se në Kosovë. Ndryshe sot është dita ose jemi në vigjilje të 2 vjetorit të operacionit policor në veri të Kosovës, atëherë kur u vra pjestari njësitit të forcave specialet policisë Kosovës e në Verzymberi për të u organizua një akademi për kujtimore aty ku morën pjesë kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, dhe ministri i brendshëm Bajram Recepi. Kryeministri Thaçi deklaroi se misioni i Enverit është gati të përmbushet, derisa ministri i brendshëm Bajram Recepi tha se vrasit e heroit Kosovës Enver Zymberi nuk do të amnistohen asnjëherë. Burim Guxhuli na sjell kronikën. Policët po parakalojnë për një koleg të tyre të ndjerë. Ata po hapin akademin për kujtimore për Enver Zymberin. Në ceremonin kushtuar ati po vindi der kryesor të vendit. Respekti veçanti kushtohet familjarave të policit që pati rënë në detyr gjatë aksionit të policisë të Kosovës në veri të vendit më 25 korrik 2011. Kryeministri i vendit Hashim Thaçi e vlerësoi lart punën e Zymberit. Shefi ekzekutivit po krenohet se misioni i tij me shok është gati të përmbushet. Sot jemi dëshmitar të fillimit të procesit të zhbërjes së plotë të strukturave jo legjitime në veriun e Kosovës. Dal nga dal, krahas funksionalizimit të institucionit të Kosovës edhe në atë pjesë, do të kthehet besimi politik dhe qytetar në shtetin e Kosovës. E shefi i punëve të brendshme u dha një premtim familjarëve. Unë ju garantoj se vrasit e Enverit nuk do të amnistohen kur dhe do të gjykohen. Emri i Enver Zymberit kur do që ai do të tingloj
po qeshëm do të prek obligimin ton për një përkujdesje për trashëgimtarët. I praneshëm në këtë tubim ishte edhe drejtori përgjithshëm i policisë Shpend Mazhuni. Ai më tepër foli për tiparet që e dallonin Enver Zymberin. Si shpat, i rrept dhe jashpër në luftën kundër krimit dhe të keqes në vendin e tij, Enveri mbetet shtyllë e shtetit modern të Republikës së Kosovës. Pas fjalimit të tij, kjo akademi përkujtimore u shpallë mbyllur. Familjarët e heroit u përshëndetën edhe tash, si në fillim të ceremonisë. Niste pes koriku t'i kthemi pak momente më pas, derisa vjoj me një informacion tjetër pas një debatit të gjatë në kuvendin e Kosovës me 61 vota për, 3 kundër dhe 3 abstenime u miratua rezoluta në lidhe me mandatin e Euleksit. Kjo rezolut kërkon nga qeveria që deri më 2 shtator të sjellë në kuvend planin transicional drejt përfundimit të misionit të Euleksit deri në qershor të vitit 2014. Po ashtu kërkon nga qeveria që të përgatisë amandamentet që kanë të bëjnë me kompetencat e Euleksit. Debat u bë sipas kërkesës deputetit PDK-s Kurtan Kajtazit, mbështetur nga deputetët nënshkruës. Por debatin e kanë braktisur deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, cilët thanë se ka devijuar teksti me të cilin dhata e kishin nënshkruar. Shefi i grupit parlamentar i kësaj partie Ismet Beqiri tha se Partia Demokratike e Kosovës i ka falsifikuar nënshkrimet dhe për këtë nuk do të qëndrojnë në debat përderisa ai të mos rikthehet edhe një herë nga fillimi. Edhe deputetët e AK-s kanë thënë se ka vend për dyshime e manipulime me nënshkrime dhe kërkuan që të shtyhet seanca, me që nuk u shty propozuesi i kësaj çështje. Kurtan Kajtazi u ankua se ka shumë masakra të mëdha që janë bënë në Kosovë nga forcat serbe dhe se askush nuk është marrë me zbardhjen e krimeve. Edhe deputetët tjerë kanë thënë se krimet e luftës duhen zbardhur, ndërsa i kanë bërë apele Oleksit që të hetojë këto raste, jo vetëm që të merret me ish ushtarët e ushtrisë lirimtare të Kosovës. Zëvendës kryeministri Hajledin Kuçi tha se Uleksi do të përfundoj misionin, për që kjo do të bëhet në koordinim me qeverinë e Kosovës. Gjatë seancës, deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës, Berat Buzhala, ka akuzuar misionin evropian se nuk bëri asgjë në zbardhjen e krimeve. E madje sqaroi se Berat Buzhala ka akuzuar pra misionin evropian se nuk bëri asgjë në zbardhjen e krimeve, sqaroi se krime nga UÇK-ja nuk ka patur, por sipas tij individ të caktuar në shenjë hakmarrje keq përdorën luftën, por ato sipas tij nuk janë krime lufte. Në këtë rast Buzhala pranoi se në fshatin e tij Çabiç në prill të vitit 1998 u rrahën më shumë se 40 burra nga disa njerëz që sipas tij flisnin shqip. E do t'i kthejmë të paralemroj edhe temën e debatit, të thashë edhe më herët, retrospektiva e 25 korikut të dy viteve më parë, që farë ndodhi atëherë dhe që farë rezultoj realisht, në qka rezultoj 25 koriku operacioni policor i organizuar pra në atë ditë. Dy vjetë më parë në studio në Infomagazin kam debatuar me dy njerës cilë t'i kam ftuar në këtë ditë, po ashtu për një round të dytë po e quaj kështu në thojza. Atë botë, kryeredaktori i Zërit, tashmë publicisti Astrid Gashi do t'jetë në studio në Infomagazin dhe në Nezhmedin Spahiu, analisti politik, dy njerëzit cilët kanë debatuar, po them, dy vjetë më parë lidhur me operacionin e 25 korikut dhe gjendjen në veri. Spote publicitare për të rikthyer me pjesën e debatit. Rikthehemi drejt për drejt në studio në Infomagazin për të vazhduar me pjesën e debatit, raundi i dyti një debati që pati ndodhur dy vjetë më parë, mund në këtë studio të Infomagazin, lidhur me 25 korikon dhe një retrospektiv për dy vjetorin e saj, që farë ndikoj dhe që farë u bë pas ati operacioni policor. Nga krau imi djallë, zotë Astrid Gashi, publicist. Mirë se rëdhë, zotë Gashi. Mirë se rëdhë. Dhe zotë Nezhmedin Spahiu, analist politik, zotë Spahiu, mirë se rëdhë. Mirë se rëdhë. Para se të nisim me debatin, dhe para se të nisim të mbrojmë edhe qëndrimet, ose mos të mbrojmë qëndrimet që janë dhënë dy vjetë më herët. Klan Kosova ka përgatitur një kronik për atë se që farë ndodhë dy vjetë më herët dhe në ditët në vjem. Arsim Lani në sjellë kronikën për të rikthyer përsëri këto me pjesën e debatit. Është data 25 korrik 2011. Kryeministri i Kosovës Hashim Thaçi është ende në zyrë, donë se karanata. Ka ftuar në takim ministrin e Brendshëm Bajram Rexhepi dhe Shpend Mazhunin, atë kohë zëvendëskomandant i policisë. Plani tashmë ishte bërë gati, pritej vetëm urdhëri.
Një sinjal i dhënë nga shefat, nisi pjesëtarët e njësisë speciale të policisë së Kosovës në veriun e kontrolluar nga serbët. Shteti ka në plan të shtrisë suverenitetin në këtë pjesë, që sa rriti ta bëjë vite më radhë. Plani po ecën mirë. Forcat kosovare të rendit morën në kontroll pikën 31 në Brnjak. U nisën edhe në tjetrën, e cila që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës kur u doq, nuk u menaxhua nga autoritetet kosovare. Por rruga tyre u ndal në gjysmë. Dikush kishte lajmëruar serbët për këtë aksion, prandaj ata u mobilizuan duke penguar rrugën e Rosovës. Drejtëriot shkuan edhe ata që kishin përgjegjësi sigurinë, por që sa rritën ta garantojnë. Lajmet e mbërritura në qeveri tregonin se aksioni nuk po shkon ashtu siç duhej, por Hashim Thaçi ishte bindur se kishte vepruar drejt. Është demonstrim i drejt për drejt i përcaktimit ton për rend dhe ligj. Demonstrim i qartë i përcaktimit ton për luftimin e krimit, kontrabandës dhe korrupsionit në çdo cep të territorit të Republikës së Kosovës. Dhe me këtë bindje, ai kishte qëllim që aksioni të vazhdojë edhe ditën e nesërme. Forcat elitare të policisë u nisën sërish për në veri, kësaj radhe edhe më të mobilizuar kundër një rreziku që u vendi nga serbët. Por duke se serbët ishin më të përgatitur, ata kthyen mbrapsht policinë, madje me një të plagosur në radhët e tyre. Enver Zymberi nga Dubovci i ushtrisë ishte qelluar me snajper rrugës për në pikën 1 në Jarinje. Plagët e marra ishin dekjepruese për të, ndërkohë që humbja e një pistari të policisë bëri autoritetet të mendojnë se aksioni mund të mos jetë përgatitur si duhet. Idrisa në Prishtinë mendohet për plane tjera. Drejtveriu të unisën autoritetet nga Beogradi, të cilët në vazhdimsi kishin financuar strukturat paralele të Serbisë në këtë pjesë. Prezenca e tyre dha motiv serbëve lokal të mobilizojnë edhe më shumë për ta bllokuar komplet veriun. Ata u izoluan edhe më shumë nga kjo pjesë e Kosovës, ndërkohë aksioni 25 korrikut u kthye në pikën 0. Përpjekje për të vënë në rend dhe ligj në zonën që autoritetet në Prishtinë kurrë nuk e kishin kontrolluar, dështoi. Dy vjet pas kësaj, shtruhet pyetja, ja vlejte apo jo, të nisi gjithë kjoj aksion, i cili rezultoj me një jetë të humbur. Dy vjet pas kësaj, në kronik, e ndoqëm edhe pyetjen, shtruhet pyetje se ja vlejti, të janis i gjithë kjoj aksion, i cili rezultoj me një jetë të humbur. Zoti Gashi, atër nisi me juve. Sigurisht sot, dy vjet pak mas aksionit, jemi edhe pak më qetë dhe kemi mundësi kështu nga një distancë të shikojmë gjërat. Në atë kohë e maj mend, ka qenë një kohë shumë emocionale, ishte hera e parë që në fakt qeveria e Kosovës dhe shteti i Kosovës po tenton të bënte diçka në veri. Si tillë, e maj mend me Nexhin, paka shumë kemi qëndru edhe në pikat kundërta, sepse unë thoja që aksioni është mirë që pëndodhë. Ka qenë një balim bombastike atë botë në të përditshmën zëri, ku ka qenë kryeredaktor, ku ka qenë pushtetasit. Po, ashtu i pa, në fakt ajo ka qenë fakt një kritik ndaj pushtetarve, dhe një kritik ndaj qeverisë Kosovës, dhe një emeritave për qëndrimin proshtetëror atyre forcave speciale dhe atyre policëve të cënë, në fakt ashtu të pa përgatitur si kështë zën sulmi, me gjithat shkuan atje dhe rrezikuan jetën e tyre, dhe nesë që dim njeri u vra dhe është njeri hero i Kosovës, Enver Haradinaj. Sën nga distanca... Enver Zymberi, po. Enver Zymberi, sepse Selveri ishte pastaj. Do me thonë, në atë ku pata përkra aksionin, gjithashtu pata përkra fakti, pas ta qmu si diçka shtetërore, policët dhe forcat speciale që shkuan atje, në atë kohë, natyrisht, pa ta shprehur dyshime shumë ndaja nëse aksionit të arrijë rezultatet e tij, nëse aksionit do të arrijë të vendosë suverenitetin, nëse aksionit do të jetë i pakthyeshëm në formën që policët dhe forcat që shkuan atje nuk do të tërheqen prapë. Dhe këtu tash vim të një pikë gjysmë me gjysmë, kur i kemi disa pikat të satjo pozitive dhe një pikët cila është negative, cila ishte në fakti se nuk është realizu sovraniteti, nuk është tri sovraniteti bigëri në ato momente. Paga shumë që nuk është realizuar misioni që ka njësur paga shumë në 25 korit. Të cilin në fakt edhe përkrahëm dhe vazhdojmë të përkrahëm. Po një pjesë shumë e madhe, jo vetëm e analistëve politikë, po dhe mi gjithë spektri politikë ka dalë në përkrahje të këti operacioni policor të 25 korrikut, por pak dit pas ati 25 korrikut, duket me 28 ose me 29 në Gjbedin Spahiu, pa ti dalë kunder formës ose kunder mënyrës e si është realizuar aji operacion policor në dy pikat kuvitare, në Brnjak
dhe i arrin. Zoti Spahiu? Po, e di, bërëm një zotni, një vjetër, më pa thonë atëherë, kam humbë krejt respektin për ty, pse, tha se, të kam qmu dëri tani, se njerit me që më ndekë ndekë, po tash, kam humbë respektin se s'mun është ti me ikonë me i meqëm se krejt Kosova. Se krejt Kosova po thëtë që është mirë, ti po thu që është keqë. Mirë po tash një vitë, të mëndë para një vitë, në basë një vitë e vënesë, po aje pranoj që me gjithat mire kam posë. Do më thonë jo dhe që ka gabu kur ka thonë që s'munët me posë krejt Kosova keqë e njëri me posë mirë. Cili është dëmi, zoti Spahiu, që ka që parë në si pasurve nga 25 kodit? Që tani do filloj me respektu, por impresioni parë, do më thonë për një gjë, që pëndodhë një gjë e keqë, ka qenë kur kam posë që përkrahë gjithë Kosova. Se kretë shqiptarët më bëhë bashkë, kur bëhën kretë shqiptarët bashkë, bëhën veç për një qka për keqë, për mirës bëhën kur. Edhe kjo ka qenë, menën për mund ka vu pikën e dyshimi që diçka nuk është në regull, edhe kam pritë, dhe më thonë, momentin që shala unë njëmë gabim. Qëfar kishtë të keqë, zëtë Spahiu, në një mision i cili njëzët paka shumë, si që është thënë, atë botë për të shtrirë sovranitetin edhe në pjesën verjorët. Kosovë për të marrë në kontrol dy pika kuvitare, cilat kur nuk kanë qenë në kontrol të autoritetet. Sepse një gjë kur njëzët një aksion i tilë, ajë nuk gëzo me dështu. Ajë duhet me dëmës me dalë me sukses. Rezultatet e këti dështimi, ne jemi tash në dy vjetë vënes, na poshojmë që nuk ka asë një rezultat pozitiv për kësaj. Me njëherë kanë filluë, mas pasaj fillojnë barikadat, fillojnë problemet, naturisht kumbe një jetë. Edhe vazhdojnë me një marveshje me Serbinë. Edhe vazhdojnë me një marveshje me Serbinë, e cila e devalvon shtetin e Kosovës. Tani poshojmë që edhe policët që do të angazhohen në shërbimin policor të Kosovës, nuk do tjetë e obligushme që të kenë shtetësinë e Kosovës, nuk do tjetë e obligushme në më thonë që të nështrohen faktikisht të kenë qytetarë të Kosovës, dhe kjo një pjesë të teritorit të Kosovës, që do thotë komunat ku janë me shumicë sërbe, jo vetëm Veriun, tash do tjenë në mënyrë pjesë integrale edhe shtetit Kosovës edhe shtetit të Serbisë. Dhe kjo i lidhë Kosovën dhe shtetin e Kosovës dhe shtetin e Serbisë i dy vëllezërit siames. Edhepse kjo akoma nuk po konsiderohet një marrëveshje ndërkombëtare, kjo marrëveshje në momentin që Serbia do të anje pavarësinë e Kosovës, dhe në shpresoj që një ditë do të anje, aje nuk do të anje pa kushtin që marrëveshjet e arritur dhe i tani të shëndrojnë në marrëveshje ndërkombëtare. Dhe këto, edhe në momentin kërë Serbia të anje pavarësinë e Kosovës, domi që i përshkaktohet Kosovës dhe paralizimi i funksionimit të saj me këtë marrëveshje e cila është rezultat konkret i këti dështimi, atëhere kjo e bënë shumë të zëmë të perspektivën e Kosovës si shtetë. Dhe përëndaj, aksionin 25 korikut është një gjë që nuk ka guxu me ndodhë. është një papërgjësi për cilën aktorët kryesorë të këti akoma sot e kësaj ditë nuk kanë dhënë përgjësi. Ata sigurisht që do të tërpruhen para historisë, por Letë ndalim këtu këtu debatin, zoti Spahiu, zoti Gashi, a e konsideroni pa përgjësia të qëfar ka ndodhur dy vjetë më herët, marë parasysh nga një këndvështrim që vjen dy vjetë më vonë, kur keme një ujdi me Serbinë në dialogun e Bruxellit. Dëgjëm, tash është pa përgjësi. Në qofë se dojna me shku strikt dhe me shiku se cëri ka qenë rezultati dhe synimi i kërkum dhe dhe një që farmasë është realizu, natyre që duhet me pasti përgjëtësi. Po, fakti që kërkojmë përgjëtësi nuk i thotë gjitha. Dhe fakti që jemi kritik nda e një veprimi nuk i thotë gjitha. E posa qështë nuk i thotë gjitha, në qofë se nuk e përmendim se cira duhet të ishte alternativa tjetër. Ta shkët ta mund të shikojmë në formë tjetër. Unë e di që vetën natyresh e vendosja në këtë rast në mesin e kritikve. Sa do që e kom përkra aksionin si aksion, dhe më thotë nuk e kom përkra dhe jam friguar dhe kam kritikuar, pas taj tërheqen. Po ta lëm këtë pikë këtu. Dhe më thonë ka qenë një mendimin mesin e kritikve që thonë të se shteti në fakt
kërcënimin me dhunë e ka kërcënimin e fundit dhe ai kërcënim kur përdoret për të arritur rezultatin. As mund të përdor dy herë. Tash kjo është një situatë hipotetike shumë e dëshirueshme, domethënë. Dhe një situatë hipotetike e tillë na vjen në shprehje vetëm kur shteti në fakt për një me e ka aparatin e dhunës, të cilin edhe mund nëse e përdor mund ta përfundoj misionin me forcës, po, dhe në anën tjetër, kjo nuk mund të shihet si izolume pa shikuar se cilat janë përgjigjet e organizmave tjerë, po zaqin ndërkombëtar në këtë aspekt. Organizmat ndërkombëtare. Tash, domethënë, aksioni, përdallim nga fakti që qeveria ka thonë se nuk ka qenë koordinim me bashkinë ndërkombëtare, ka qenë koordinim edhe me Bashkimin Evropian, edhe me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra edhe përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian, edhe ish ambasadori amerikan Dell, ka qenë jo vetëm në njohuri, po e kanë ditë momentin e sakt kur do të bëhet aksioni, edhe e kanë përkrah. Në anën tjetër ne kemi pas, domethënë, ka informata të sigurta që njohuri për aksionin ka pasur edhe presidenti Serb Tadić. Nëse ne e shikojmë se çfarë ka ndodhur në veri, ne kemi përgjatë aksionin nuk kemi pas për shkak se ka qenë në koordinim fakt edhe me Bashkinë Ndërkombëtare, po edhe me presidentin Serb Tadić, në fakt nuk kemi pas një përgjigje të ashpër nga Serbia. I kemi pas disa autobus me ish tifoz huligan apo çfarë do të thotë që kanë ardhur dhe i kanë ndjekur edhe pikat kufitare dhe gjërat e tilla, por nëse e shikojmë klimën që tentuam ndërtuan Serbinë, nuk ka qenë një klimë që ka dashur me ardhur klimë ushtarake. Çfarë ndodhi pastaj është që në fakt Bashkia Ndërkombëtare duket se e përkrau aksionin si një nismë, por në momentin që forcat hyn atje, dhe që ne diskutonim nëse ato duhet qëndrojnë, nëse operacioni është ajo mission completed i Obamas, kur e vron Bin Ladenin, atëherë dolën edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe Bashkimi Evropian, thanë kjo është aksion unilateral i cili duhet të ndërprehet. Pra, nëse shikojmë se cila ka qenë arsyeja në fakt tash, në dy vite më vonë, nëse shikojmë që arsyeja reale e këtij aksioni nuk ka qenë që shtihet sovraniteti atje. Dhe përkraja për aksionin nuk ka qenë për mushtri sovraniteti, po ka qenë për mu nxit çështja. Dhe nëse e shikojmë temën, a është nxit çështja ajo, atëherë unë do të hapi një debat, një detaj shumë të shkurt. Ne e kemi përmend barikadat. Unë nuk shoh problem në atë zallin që e kanë vendosur aty. Ajo pjesë ka qenë barikaduar për mua, ne gjinë ty e për shqiptarët me atë zallin apo pa zallin, se kanë ndaj ai tipi i Roj Arturës që edhe mos me kon zalli ke kalu. Po me zallin që cënu vendos, në fakt çfarë prodhoi qeveria serbe dhe serbe atje, prodhun një vizitë të Merkel në Beograd dhe prodhun një kërkesë të qartë të qeverisë gjermane, e cila po vazhdon hala, domethënë, me ndejt mbi barrën e Serbisë, se barrikada dhe sistemi paralel duhet të heqet. Tash kjo pjesa e negociatave, a ka mund të më shku më mirë apo jo, është çështje që ne mund ta diskutojmë, por pse aty pat një efekt politik pat. A ke efekti politik i cili do të më pëlqente mua posaçërisht, i cili ndoshta 10 vite apo 15 jetës time më shumë ti kam kalu në veriun e Kosovës bashkë me Nexhin, nuk është ai. Por do të themi totalisht se këtu tash s'ka ndodhur asgjë, nuk besoj që jemi afër realitetit. E di që më kritikuosh mës leti, sepse në rrethonat Kosovë, domethënë, më kritikuo dhe më çën kundër në Kosovë është mës leti, po kjo në fakt nuk domethënë që është në akuzim shpia. Shiko, gjithmonë kur ti sakrifikon jetra njerëzish, prodhon efekt politik. Edhe që tash neve së kërkush në që se do të dilëshëm, pa një arsye me dalë qeshit nën Tereza dhe me vjerë vetën ose me fut benzinin vetët, e prodhën një efekt politik. Po problemi është sa ja vlen a efekt politik, në më hënë me humbje jetën njerëzish, me humbje, në më hënë të mirash materiale, me të gjitha të humbje që ka shkaktu Kosova. Unë po them, që njësë gjë e cila ka mund të bët me efekt të thjesht diplomatike. Kosovë me hinë në agendën e shtetëve... Mendoni, zotin, spaji që do të vazhdon të agenda kësi suaj, po që se nuk do të kishtë një veprim të tilu, dhe paka shumë një tërheqje tjash zakonshme dhe mendes nga opinionin në ndërkomtar? Në mënyrë shumë ma efektive, do më thonë pa e po këtë bëdha alak me nëzitë që është në veriju të Kosovës. Por në qofë se qeveria s'ka pasur kapacitetet të bëjë këtë, e ka bëjë në mënyrën e cilën në mënyrën më të vrashtë, më nëshmë dhe ne përshqitë se ku kemi ardhë me këta. Por gjithësësi, mendoj që Kosova ka pas hapsirë edhe ka pas mundësi
që duke ditur të gjitha ato konstelacione që përmendi Astriti këtu edhe ato që presidenti Tadić nuk ka qenë domthon i prirur që me reagu me pas një reagim shtetëror nga ana e Serbisë duke sepse do të lehtësonte punën nëse ky aksion do të kryhej me sukses sigurisht që do të ishte krejt fati ndryshëm i negociatave me Serbinë do të flisnim mbi tjera raporte mbi tjetër bazë po dështimi natyrisht përmbysi këtë peshorën në dëm të Kosovës dhe ky ka qenë një dështim fatal për Kosovën, dështim të cilin domthon unë do ta quaj si një ditë e zezë për Kosovën e cila një ditë e zezë për Kosovën thoni ju pak a shumë duke ju referuar që sësi edhe impaktit që ka patur ose marveshës të arritur në Bruxelles ndërmjet dy kryeministrave. Unë nuk shoh, domethënë thjesht nga kjo asnjë nuk shoh asnjë gjë pozitive, vetëm gjë negative. Kjo marveshje është përkrahur nga vetëm shumica e partive parlamentare hiç vetë vendosin, do të thotë edhe lëvizjen për bashkim. Është votuar, është ratifikuar në vendin e Kosovës. Ti din që sa kemi qenë në këtë studio, ne këmë forum kam qenë për krasi i dialogut. Domethënë që nga fillimi që të mos parçikohet, ne duhet të marrim pjesë dialog, duhet të japim mundësinë, por kjo nuk domethënë me qenë i kënaqshëm rezultatin e dialogut. Kjo është njësoj nëse do na pyes a më çu djalin në shkollë, mos më çu djalin në shkollë, sigurisht do të thënë më çu djalin në shkollë, po nëse ai kur të kthehet djali prej shkolle i merr krejt nisha, atë sigurisht ti ke drejt me qenë i pakënaqshëm me këtë rezultat. Edhe kjo është, domethënë nëse do ta siguronim, do të flisim në mënyrë figurative, atëherë qendrimi im ka qenë që po, më dhon shansa, më çun në shkollë. Fëmijëm. Vetëvendosja ka thonë, s'ki qa me qu, se aji është edhe ashtu së për shkollë. Edhe, mirë po tash, kur rezultatja është me krejt notat dopta, atëherë s'kem se për të qeni knaqër. Mendoj që kjo rezultat që është arritur me dialog, është diçka më tepër se sa që ka pritë Serbia. Më tepër se sa që ka pritë Serbia. Shumë për te kontaktet, po mendoj që kam me njerëz domthonë që janë edhe në skenën politike të Serbisë, edhe ose qoftë figura të pavarura, domthonë në shoqërinë serbe në Beograd, pohojnë që kemi arritur shumë më shumë se sa që ne kemi shpresuar. Edhe në qoftë se Serbia ka arritur më shumë se sa që ka shpresuar, atëherë është evidente që performanca e dopte e polis kosovare. A shekët epilog, zoti Gashi, dhe a ka patur zgjidhje tjetër për post të vazhdojnë? Dhe gjëmë, tash në këtu pëndëgjojmë në Gjmedinin të nga thonë se rezultati nuk është taj që këj ka dëshiru. Jo që kemë dëshiru. Po në faktu në shpetë, unë nuk ja kuptoj pritje. Që ka? Nuk përkuptoj se nuk mund të amasin në rezultat nëse nuk kemi caktu me disa pritje. Apo, e po, rasdyti. Nuk du me kuptu logikën kur dikush, në fakt, nuk i paraqet pritjet e vetë, adhe në thotë se ka qenë për të i pritjet Serbisë. Në Zhvendinit, unë përdu mi limitu pritjet. Përdu mi tregu pritjet e mija dhe pastaj du të kalzoj se ko është rezultati i këti dialogu, si pas mendimi tim. Dhe me thonë, në qofë se ne po konstatojmë bashkërështë, që ne kemi një qeverisjet pa përgjeshme në Kosovë, që peqë u shpalë pavarësia dhe jo, edhe gjatë kosa ka qenë uniku, ka posë mërësisht gabimit qeverisë. Nëse e shojmë për veriun, në për vite, në fakt në këtë bëgjë. Në zdyti, ne po thojmë që kemi një qeverisje, po pajtojmë në disa konstanta, që kemi një qeverisje cila në fakt nuk ditë bëj diplomaci, po din të bëj aksione vulgare dhe sa të nuk jepin rezultat. Dhe tash, e kemi një qeverisje t'il, e cila ka hy në negociata. Qfar mund, do më dhëmë, këto dy konstanta, qfar në jepin neve të presim? Për shembull mu, nëse i kemi këto dy konstanta, kështu, dhe kemi hy në dialog me Serbin, atër unë kisha pritjet e mija reduktohen, jo në dëshira, po në mundësi. Dhe mundësit që do të cjelin këto një qeverisje e tjilë, një marveshje e cila do të integrën të veriun 100%, që do t'i bënd të sërët më anatës pjesë Kosovës me dëshirën e tyre të madhe, nuk ka qene preqve për mu. Si rezultat i kësaj, unë e kom thonë në njëherë në debat, ne kemi kritiku qeverinë, unë besoj që rezultati dhe më thonë, me qenë se pjetët kanë qenë dvoglja, dhe unë kom besoj që në fakt qëfar do që dëshironë Serbia, ne nuk do të kemi kur farfuqie diplomatike që t'i kundërvihemi, dhe kjo nuk doli bashkashtu, përshak se ishe shteti Gjermani që i vendosi disa kushte,
I vendosin disa kushte. Unë jam shumë I sigurt që heqja struktura paralele mos të kishte qenë kërkesë e shtetit gjerman Tazomi se I ka qenë më agresivi. Unë jam shumë I sigurt që kryeministri I tha që edhe do të pajtohet që të ketë do struktura të vogla atje, mbas fuqisë politike dhe diplomacisë tij. Domethënë, çka janë pritjet? Dhe çka është rezultati që në bazë pritjeve? Në bazë të pritjeve, ka shumë probleme kjo marveshje, ka shumë pika kritike në cilat, të cilat jënë pjesë e marveshje. Po në bazë të pritjeve dhe në bazë formës që shkemi hyjë ne në këtë dialog, dhe me çfarë njerëz shkemi hyjë në këtë dialog, dhe më thonë për mua rezultati është shumë më I mirë se jo këmë pritë, unë jam I lumtur në fakt, që qeveria e Kosovës ka shku totalisht e pa përgatitur në këtë dialog. Sepse unë besoj që qeveria e Kosovës në fakt do lëshën të peshë shumë më shumë se që lëshën Angela Merkel në raport me Serbinë. Pra, këtu keni problemi esenciale në zhvedin. Ma le të spjegoj tash. Pritje tuja të rëgomin bosit të me dy konstanta qeverisë e keqë, që ke pritje? Pritje të mija kanë qenë kështu. Në qofë se kjo është që ka disponu qeveria e Kosovës dhe kjo që ka disponu qeveria e Serbisë, po marë në misha, dhe më thonë. Dhe kjo është hapsira e cila me dialog pritje që tash merë. Edhe unë kam pritur që me qenë se Serbia është ma e fuqishme, ma e, dhe më thonë, ma e zoja në diplomaci, në tjera, në teren e tjera, në këtë hapsiren këtu që është, dhe më thonë, akoma spizotruj mas na, po asët, ata kanë me fitu shumicën, na kemi fitu një pakicë. Kjo ka qenë pritja jame. Qa është e pakica jo, konkretisht? Që të tregoj. Pakica si mbas mendimit. Pritë të tregoj rezultatin të rejë. Rezultati është që Serbia, jo vetëm që ka marrë këtë hapsirën, po ka hi e ka marrë edhe këtë gjysën të, dhe më thonë, na, si kur mështë kishëm hinë dialog, dhe më thonë, na kemi humë ma shumë se sa që, dhe më thonë, mështë kishëm hinë dialog fare. Kjo është arsye, kjo është pritje, që të tregoj qka? Ti po thuj në shduk struktura paralele. Unë po thëmë, jo, strukturat me këtë marveshje, strukturat paralele... Jo, unë thëmë, është kërkes, a është duke të ajo se kanë, se marveshja nuk është krejt. Marveshja nuk po parashe atë. Marveshja po parashe. Qka? Kemi komunën e Gračanicës, do më thëmë, kemi pas komunën Kosovare. Strukturat zgjedhura, do më thëmë që në konë sërë, Ne nuk kemi mojë, nuk kemi pas dy komuna, kemi pas një komunë, po që kjo komunë, kamë ju përgjigjë me disa kompetenca qeverisë Serbisë, me disa kompetenca qeverisë të Kosovës. Ku qeverisë Serbisë, me shfa kompetenca? Me... Jo, pa do lezojë më mirë. Ja, aj për shembol, nuk është në momentin që një zyrtar... Ojo, me qatë kompetenca, qëfar përgjësia e komuna e Gračanicës, qëfar raport është e qënë komuna e Gračanicës, qëfar përgjësia e qeverisë Serbisë? Me vetë faktin që në qëfë sekretari Gračanicës nuk është e thonë me konë qytetari Kosovës, këtë të rëgonë? Na, folëm për qeverinë Serbisë, dy shtetësia është e lejume, edhe është qytetari... Ajo është qështë e pako saktisari... Unë I pranoj edhe kritikat se nuk jam ai që e mbroj me çdo kush marrëveshje. Unë është mendoj që kohë ka me kalzu sa të janë pikat e dëmte. Tjetër çka, po e lexovën raportin e fundit. Policia e Kosovës, do më thonë, sepse me plan të atisarit, të gjithë Serbën në Kosovë, I është mundësu me mbajt shtetësine e Serbisë. Dhe ne jemi pajtu, mirë, atë e në shtetë. Po, me pas shtetësine Kosovës pashto. Po, e, tash. Se dy shtetësia le jo, jo shtetësia e huj, dy shtetësia, dhe më dhëtë e kishë shtetësina. E, po, pikështë to, me marveshjen, tashë, lojmë I fundë, që ke, da që I që doli, që policë, dhe më thonë, që në policinë e Kosovës, nuk është të thonë me pas shtetësine Kosovës. Po, kilojme në... Atër, kure përmendëm këtë shkojmë me kronikën, se qëfar tha Daqici, për të rikëtyrë përsëri me Zotin Gashit, shkojmë komentin e ti. Nuk foli kur hyri. Mbasa Ivica Daqic e dinte se në takimin më të ri në Bruxell nuk do të ketë marveshje për energetike telekomunikacion, si shpremtoj homologu I ti Hashim Thaqi. Kështu edhe ndodhe, por pas takimit e baronesha Ashton, u arrit një pajtim tjetër. A I për zjedhjet. Daqic konfirmoj cili ishte kompromise. Në rrasë e paru, konfirmua e drejta e sërbëve që mund të votojnë me dokumentet e tyre personale që I kanë tashti. Të drejt vote kanë edhe personat e zhvendosur dhe gjitha ta që janë të lindur në Kosovë e me të hi. Kure them këtë, mendoj edhe në ata që tashti janë duke jetuar në Serbinë qëndrore. Daqic tha që zjedhjet në veri do të menagjoj OSBE, e cila do të verifikoj e certifikoj edhe rezultatet e votimeve, ndërsa potencoj që sërbet do të kenë një përfaqësues në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Kryeministri sërb tha se mori garancinë nga BE-ja që dalja e veriorëve në zgjedhje nuk është legjitimim e as rrumbullaksim I pavarësisë së Kosovës, por një ndihmë që ata I bëjnë vetes.
Për më tepër, a I shtoi se me këto votime krijohen për herë të parë struktura legjitime që njeh bota, e cilat deri tashti quheshin si paralele dhe jo legale. Dačić foli edhe për Mupin, ndërsa tregoi se cili ishte pajtimi I arritur në parim për inkuadrimin e pjesëtarëve të kësaj strukture paralele të sigurisë në policinë e Kosovës. Atyre kërkush nuk do të kërkoj dokumente kosovare as letër njoftim ose si certifikat shtetësis për pranim në marrëdhënie pune. Pjestarët e Mupit nuk do t'japin kur farbetimi, bëhet fjalë për një letër tjetër e cila do t'jetë absolutisht neutrale në raport me statusin. Numri 1 I qeverisë së Serbisë pranoi se tema më e ndjeshme do të jetë ajo e drejtësisë, qysh do të funksionojnë gjykata dhe prokuroritë themelore në mjediset serbe. Kjo dhe çështje të tjera që kanë të bëjnë me energjetikën dhe telekomunikacionin pritet të diskutohen në takimin e radhës që do të mbahet me 27 gusht. Jemi përsëri bashkë në studion e Info Magazin për pjesën e debatit, po e shoh që zoti Spahiu mezi po pret të jap një koment. Kjo është ajo që unë e thash në fillim që tani me këtë marrëveshje Kosova dhe Serbia po lidhen si vëllezër siames, vëllezër siam, domthonë vëllezër binek që lidhen me ndonjë organ të përbashkët, domthonë ku janë ngjitur njëri me tjetrin. Dhe kjo marrëveshje faktikisht e ka shndruar, e ka zhvlerësuar pavarësinë e Kosovës, e ka zhvlerësuar substancën e sovranitetit Kosovës dhe është një gjë e cila shumë shkon te asoj pritjeve tona. Ne kemi pas planin atisarit, cilin unë kam qujtë ofendus për neve, pse ai ka parashit, ka qenë mes Dejtonit edhe marveshje sohrit. Po tani, me këtë marveshje, ne, si një mbindërtim I planit atisarit, ne po dalim për tej Dejtonit, po shkojmë, dhe më honë, sepse Serbia formalisht në Bosni nuk ka kompetenca. Dhe më honë, është Bosnia ndome, bo në lëmë, po Serbia zyrtarisht nuk ka kompetenca në Bosnje. Kurse kjo me këtë marveshje, ne po japim kompetenca Serbis në Kosovë. Të cilat nuk do të hiqen edhe në momentin kur Serbia do të anje pavarësinë e Kosovës. Mbetemi tek deklarata e kryeministrit Serbisë Ivica Dačić pas takimit që realizoi me kryeministrin Hashim Thaçi ku u fol për planin e zbatimit. Zoti Gaçi do të kaloj tek ju, foli edhe për çështjen e zgjedhjeve lokale të cilat duhet zhvillohen atje më 3 nëntor, foli edhe për strukturat paralele e dha një version të tin kryeministri Ivica Dačić. Dëgjojmë tash, ne nuk mund ta marrim mirëqenë versionin e Dačićit. Nëse është e këtill marrëveshja e cila është arritur në Bruksel, atëherë kemi probleme. Edhe problemi më I madh është nuk është se fakti se në zgjedhjet e para do të mund të votojnë edhe me dokumenta të Serbisë. Nuk e shoh problemin esencial aty, për shkak se dokumenti është për identifikim, megjithatë duhet të ketë në regjistrin civil duhet të jetë ai I cili duhet votuar. Paktën sipas valdet të Dakës. Domethënë, së dyti nuk pres që edhe me faktin se do të marrin aty shtetësi dy fishtë edhe serbët që do të janë në nuk jetojnë më në Kosovë, dhe në fakt edhe ka shit pasurinë. Jo, shtetësi dy fishtë, nuk tha që do të kenë shtetësi dy fishtë. Po dëgjojmë, po, domethënë do të kenë drejtën të votojnë. Domethënë nuk e imagjinoj një situatë kur tërë serb do të mobilizohen të votojnë zgjedhjet në Kosovë. Domethënë nuk shon një rrezik madh, por pas nëse do të ketë një situatë kur serb gjithë do të mobilizoheshin me ndër rrugë ashtu strukturën etnike përmes daljes në zgjedhje dhe strukturën politike. Domethënë nuk ka shumë problem. Shoh problem te fakti se këto që ai tha Dačići në fakt për mendimin tim në implementim te kalojnë disa prej pikave të caktuara të marrëveshjes. Pra, në qëfëse... Në qëfëse është OSBE-ja e cila do t'i certifikoj zgjedhjet, ajo është jashtë të marrëveshjes për arsye se OSBE-ja është parashikuar tjetë si ndërmjetës. Po dhe këto detaje tjera, dhe më thonë, në njëre se si do t'integrohen strukturat paralelit në strukturat e Kosovës, marrëveshja ka qenë fakt që ka qenë, dhe më thonë, e shkurt, po kemi probleme në mënyrën e... Betimin policor që e përmendit. Së është pasaj e problem, dëgjëm, edhe këtu desenca... Po jo, o Negji, po në situatë, të më dhënë, a pekëshyrëm situatën hipotetike ku ne jemi këta të fuqishmit, ne jemi këta që imponim për nojma, po nërëm për folim për rarë politikë. Dë më dhënë, unë për shto kështu, dë më dhënë, ku për shosh presën dhe ku I kam frikat. Frikën kom shte ne nuk do t'jemi si qelë dhe ne duke u fokusu në debatin që kush është tu tratari dhe kush diti me bëkurgjën në fakt
Përja soj marveshje që anështë nuk ka qenë keqësisht e keqë, edhe nuk ka qenë e keqë, ne pëndzirin produkti cili është i keqë, sepse s'pëjemi të gatë që hajde të pysim qeverinë e Kosovës. Kush është ekipi, i ekspertve, i analizve, i cili tash i shikon pikat e marveshjes dhe përgaditit se sa do t'jenë detajet e implementimit dhe që a do t'ket fjozën implementu, sa askush. Këtu e kemi problemi në shqiptarët. Historikisht, në shqiptarët kemi humbë në detaje. Historikisht, sërbë kanë humbë në detaje. Unë po flasë për detaje, ti po folë për pasyren, plus, për posë që po folë për pasyren, që dy orë, që sa jetë i folë që rezultati është i keqë, kur s'pi kalzon pritjet? Kur s'a kalzova cila pritja jote? Qa ke prit në eqë? Zdyti. Pritje ka prit që më së shku për të detonit. Për të atisarit. Për të atisarit, këm prit që ka më shku, se me vetë faktin që ti... Do me thonë njënë pritje, nëse ke prit që ka më shku për të atisarit... Po, jo, jo që ka më shku që është lërë, si s'ka shku për të detonit. Po, si nuk ka shku... Po, s'ka shku, po ku ka shku, po ku s'ki Republika Srpske. Për të moment... Pa, ti s'ki autonomi formalit në dërtu në nështë. Për momentit... Po, nuk ke, s'ko nevoja autonomi, saj po pjesë integrali shtetit sërë. A nuk është të thonë me posë shtetësinë e Kosovës? Pa, po folin për situatë momentale, apo folin për situatë momentale, apo folin për një situatë e cila në për vite mund të ndryshoj. Jo, pëse të ndryshoj? Pëse të ndryshoj në për vite? E, po këtu dhe me thonë është... Po këtu është afsia një shteti, po këtu është afsia një diplomacie, sëpse marveshët... Po qysh po pretë më ndryshuhe në qovë se ti pepranon që ka me qenë për shemë komandant i policisë, dikush që ka me posë shtetësinë e Serbisë, po jo shtetësinë e Kosovës. Mirë, ashtë ndalume edhe na herë, a ka me qenë na herë ndalume, decidivisht si pjesë a marveshës na herë ndalume që shteti Kosovës më kërku ati personi me u boshtet asit. Po mi kërku, pa e... Ashtë ndalume na herë. Se marveshët qikonë, në mbasë në veshë në mbasë drejta, po mbasë asaj edhe që ndalume. Australia më ju bashku Kosovës, pa e nuk është reale më... Kosova është ndalume më ju bashku, ku dhe qovë, do më dhëmë, me kushtetut. Po mirë, atër kushtetuta, atër Kosova me këtë marveshë përshkel kushtetutën e vetë, sepse faktikisht pej një pjesë, të teritorit vetë, po jo, s'është e vërtetë. Në një pjesë të kompetencave, po s'ka bashkë. Pjanë gjithë Serbisë. Pse? Ma pra më se bani, pasha zotin i ty një muhashimit ma shumë të e kritiku kusë mëllë të kritiku. Jo, nuk është dëgjohë. Ti e ka dhu që këtu në kemi një produkt ma të ketë se Republika Sërbska për sërin të edhe të edin, që o gabem vishë për doket interesant. Jo, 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 nuk është për doket interesant, për doket shumë edhimshme, për doket shumë tragike, që me thonë to. Po si, adhe, ty nuk për shkëm për shtypje që policie, dhe që, që policie nuk do të me dhëmë betimin, që ka në implikon e? A e implikon që komandantin ma s'ka drejt me shkarku ato. Po momentin që ti, po policie në cilës jap betimin si policie Kosovës. Qëli komandant? Komandanti ti s'ka det me shkarku? Komandanti, që kështë është, kush është tash komandanti policisë? Mirë, ishin këto... Ishin këto... Ishin këto argumentet në një raund të dy të debatit që patë ndurë pas 25 korikut të dy viteve më parë me publicistin Astrid Gashi dhe me analistin politik në Gjbedin Spajiu, nërkohë që debati po vazhdojnë ende unë. Zëti Spajiu, zëti Gashi, falimderit shumë që ishit... Pjesë e Infomagazin.